Ky është një zhanër që e pranon gazetaria. Nuk e pretendoj këtë që t'jem historian. Por në lidhje me atë që theti tani, shiko, ka një rregull që media është gjithmonë maketi parë i historisë. Dhe për fatin ton tani brezi ynë i gazetarëve, i njerëzve që janë aktiv me zhvillime politike në vend, sepse ato zhvillime politike, politika e stacionon historinë. Ne në një farë mënyrë edhe raportojmë tani për atë që ndodh, por në një farë mënyrë bëhemi dhe vetë pjesë e maketit parë të historisë. Shqipëria në këto 33 vjet ka ndryshuar shumë, është zhvilluar shumë. Janë shumë interesante ato që thot doktori, dhe unë do, nëse më pranon doktori, gjitha këto ai duhet i lërë në një libër, sepse nuk janë thjesht libër me kujtime nga jeta personale, po janë libër me kujtime të një periudhe të artë, po themi të historisë së Shqipërisë, sepse gjitha lëvizja është lëvizja më e madhe që ka parë ndonjëherë Shqipëria në gjithë historinë e shtetë formimit të saj. Mirë po, besoj tani dhe të gjithë dhe kort, si në qëmtues shumë i detajuar i ngjarjeve që Shqipëria ose klasa politike është e pamaturuar dhe për posë kësaj ne vazhdojmë të përsërisim vete. Nuk kemi shumë zhvillime në politikë, në mënyrën e funksionimit normal të shtetit, dhe si të tillë ka shumë defekte çdo politikan që ndërmerr aksione politike, dhe jo më ato që tregoi doktori që në 1990-ën duhet ta themi që sot duhet të bëjmë një monument në një shtatore gjithë atyre që ishin të qartë për atë që i prisën në të ardhmen dhe kishin vizionin për ta kuptuar. Por unë jam i bindur që 90% e shqiptarëve nuk e kuptonin dhe nuk kishin vizion. Më kujtohet që me Mustafa Nanon tani, kur ai po krijonte degën e Partisë Demokratike në Skrapar, ishte si kur ta sot në Korenë e Veriut, do të thonë të ndërtosh një, të krijosh një parti demokratike, një parti opozitare. Dhe diskutoni me Muçin, kjo më erdhi tani në mendje që a duhet të kemi bazat e NATO-s në Shqipëri apo jo? Sot më vjen për të qeshur, por Muçi më merrte, duhet më diskutonte, thoshte duhet kemi. Unë i thosha, prit Muçi, më nxitoj me ata, pse nuk e duan? Qoftë në Gjermani bën protesta. Flasim 1990-ën, sigurisht që këto janë mendime shumë naive, mendime që na bëjnë të kuptojmë që ne, unë të flasë personalisht për veten time, që shumë gjëra nuk i kuptonim, ishim edhe të vegjël dhe në moshë, sepse edhe kjo lidhet, tani 20 vjeçar të mendonte për NATO-n, e kuptoti, po 20 vjeçar i dalë nga komunizmi, jo 20 vjeçar sot, se sot mendon me për NATO-n që çkeve të. Basi qitjet në zbori kishe bërë me figurën e Carterit dhe figurën e Brezhnevit. Po, kjo është një detaj shumë i bukur që duhet t'ia tregoj fëmijëve tani, sepse ata nuk e dinte që qitjet e zborit bëheshin me një avion amerikan. Jo, unë do kujtoj një detaj tjetër tani, dhe kam kërkuar dhe vazhdoj ta kërkoj. Unë kam arruar shkollën në Skënderbej të mesme, gjimnazin Skënderbej në Tiranë, dhe kur isha në vit të parë ose në vit të dytë, vjen një delegacion nga Vietnami tani dhe na dhuron drejtorit shkollës dhe komandantit, se ne kishim varësi dhe nga Ministria e Arsimit dhe ajo e mbrojtjes, pra kishim dhe drejtori, staf pedagogjik dhe këta ushtarakët, një copë në një avion amerikan që kishë rrezuar ushtria e Vietnamit. Dhe ne na thoshin, e shikoni se si rrezohet avioni amerikan.